Përshëndetje për gjithë juve shikues të Klan Kosovës, I përshëndetim edhe kolegët tanë të cilët përcjellën linjen këtu tek ne në studion e Syte 7. Sot Kosova po ashtu edhe bota shënojnë ditën e sindromit Down, e me një mori aktivitetesh do të shënohet edhe në Kosovë. Tërkaq ky vit sipas qeverisë së Kosovës është viti persona me aftësi të kufizuara. Këta persona, të cilët I kanë këtu aftësi të kufizuara, trajtohen ose shkollohen në disa qendra burimore të Kosovës. Për të folur për këto dhe rreth strukturës së këtyre qendrave kemi këtu së bashku Murteza Osdautaj, I cili tash së fundi ka bërë edhe një punim mbi këto qendra. Nderoj falëndeshëm për kënë ju. Edhe ju falëndej për ftesën. Qendrat burimore në Kosovë, a mund të më na shpjegu pak çka janë këto qendra, sa qendra janë në Kosovë, kur kanë nisë këto punët në Kosovë dhe a kanë mjaftueshëm popularitet, a njihen, a dihen ku janë tek janë. E qendrat burimore në Kosovë në të vërtet janë nish shkollat speciale të cilat kanë funksionuar më herët në Kosovë dhe në të vërtet në vitin 2005, 2006 dhe 2007 është bërë në bazë të trendeve ndërkombëtare që janë zhvilluar gjithku në Evropë, por edhe në shtetet e bashkuara të Amerikës, bazuar në politikat e arsimit inkluziv, ose gjithë përfshirës, është marrë vendimi që ish shkollat speciale në Kosovë, janë 5 shkolla në përgjithësi, të shëndrohen në qendra burimore. Do të ruajnë statusin e mëhershëm të shkollës speciale, por njëkohësisht të bëhen edhe një qendër I ofrimit të shërbimeve për shkollat e rregullta, për komunitetin dhe për palët e interesuara që kanë të bëjnë me fëmijë me nevojat veçanta. Ju aktualisht jeni pjesë Institutit Pedagogjik të Kosovës, cili është në kadrë të Ministrisë së Arsimit, po ashtu keni qenë edhe si themeltar, pjesë I grupit themeltar të këtyre qendrave. Sa ka qenë e rëndësishme kjo për Kosovën dhe sa ka kuadrët mjaftueshme mësimdhënës për të qenë pjesë këtyre qendrave? Në të vërtetë, unë kam qenë antar I grupit bërtham për themelimin e qendrës e parë burimore. Qendra e parë burimore në Kosovë është themeluar në Pej. Në të vërtet ish shkolla speciale për fëmijë të verbër dhe me të parë të dëmtuar. Është institucioni I parë arsimor shkollë speciale që është shëndëruar në qendrë burimore. Unë kam qenë një nga antarët e grupit themelues dhe në atë kone e kemi përcaktuar filozofin, I kemi përcaktuar aktivitetet dhe filozofin në bazë cilës kjo qendrë burimore do të vepronte. Çka afrojnë këto qendra? A janë të profilizuara këto 5 qendra në për qytetet ndryshme? Apo janë të përgjithshme? Jo, janë qendra të profilizuara në bazë të nevojës veçantë të nxënësve atë cilët I vijojnë mësimet në këto. Për shembull, qendra burimore e PES është një shkollë e profilizuar për fëmijë të verbër dhe me të parë të dëmtuar. Qendra burimore në Prishtinë është një qendër burimore, do thotë edhe shkollë speciale që merret me edukimin e fëmijëve me probleme intelektuale. Një të tillë kemi edhe në Mitrovicë dhe në Prizren dhe gjithashtu në Prizren e kemi edhe një qendër burimore që merret me edukimin e fëmijëve me dëgjim të dëmtuar ose të shurdër. Do thotë në përgjithësi kjo është përbërja e qendrave burimore. E tek kuadrot, a ka mjaftueshëm kuadra mësimdhënës që kanë mundësi t'i ofrojnë nxënësve mësime adekuate rreth këtyre drejtimeve? Unë vetëm dhe ishte të theksoj se një nga elementet që I kam studiuar dhe I kam trajtuar në liber, është edhe problemi I kvalifikimit të stafit mësimor të këtyre qendrave burimore. Nuk janë të gjitha qendrat burimore që kanë nivel të njëjt të zhvillimit profesional të mësuesve në këto qendra burimore. Dua ta çeki se në të gjitha qendrat burimore dhe në të gjithë sistemin e arsimit special, përveç shkollimit bazë që duhet ta kanë mësuesit, duhet të kenë edhe
trajnime zhvillime e profesionale specifike të specializuara në bazë të nevojave të veçanta që kanë fëmijët të cilët edukohen. A kanë mundësi me i mbaj këto trajnime, këto zhvillime shtesë për specifikat e caktuara, apo a i mbajnë jashtë vendit, apo në Kosovë? Rreth 90% të arsimtarëve të këtyre qendrave burimore janë të trajnuar me trajnime të ndryshme, me kvalitete të ndryshme të trajnimit. Do të thotë nuk mund të themi se do të thotë në qendrat burimore nuk ka arsimtar të trajnuar. Do të thotë kuadrat janë në nivel? Do të thotë, trajnimet janë zhvilluar, e kvaliteti i trajnimeve mandej është një problematik e tjetër të cilën unë nuk e kam studiuar, do të thotë, tash ne mund të mbajmë trajnime, por cilësia e trajnimeve mund të jetë ndryshme dhe mund të jetë e diskutueshme. Ju e keni trajtuar dhe çështën e trajnimit ose trajtimit nga ana e prindërve dhe komunitetit. Si duhet, çka duhet të bëjmë prindërit në këtë situatë me personat e tillë? E tash ti vetëm këtë çështën nga detyrat e qendrave burimore, dhe i sa më herët, qendrat burimore ishin shkolla speciale të cilat ofronin edukim për nxënësit me nevoja të veçanta të ndryshme. Me themelimin e qendrave burimore, qendrat burimore kanë fituar edhe kompetenca dhe detyra shtesë. Një nga detyrat e qendrave burimore është edhe trajnimi i prindërve. Ne e dimë se rreth 5% në bazë të statistikave botërore, rreth 5% të personave e konsiderohen persona të tërë populacionit në vendi. E konsiderohen persona me nevojë të veçanta, të cilat mund të jenë të niveleve të ndryshme, do thotë një nevojë e veçantë mund të jetë më pak e theksuar te një person dhe më shumë e theksuar te një person tjetër. Dhe familja dhe komuniteti në përgjithësi nuk janë të njohur me metodat, me mënyrën pse si duhet të qasemi këtyre personave në jetën e tyre familjare, në jetën e tyre sociale, në jetën e tyre në institucione. Pra ndaj, një nga detyrat e qendrave burimore ka qenë edhe trajnimi i prindërve për të qasur këtyre fëmijëve me nevojat veçanta. Të ndalim pak tek rezultatet e këtyre qendrave. Çfarë rezultate sjellin? A sjellin mundësi punësimi të këtyre personave të cilët i përfundojnë këto shkollime në këto qendra? A ka të rinj që shkollohen pasi që e përfundojnë shkollimin në këto qendra? Qendrat burimore janë të organizuara në njërin aspekt, do thot edhe si shkolla fillore edhe si shkolla të mesme. Do thot ato i edukojnë nxënësit me nevoja të veçanta në dy nivellet e shkollimit. Dhe kjo varet nga natyra e nevojës të veçanta që qendrat burimore të caktuara e trajtojnë. Për shembull, nevojat e veçanta që më shumë janë të aspektit fizik, të thotë ajo që na bëri morën në pej, si thashmë, e merret me edukimin në nxënësve të verbër dhe me të parë të dëmtuar, do thotë në aspektin mësimor, këta nxënës, pjesa më e madhe e tyre, nuk kanë probleme të cilat ata mund t'i pengojnë për shkollim të më të tjeshëm. Dhe në qendrën burimore të pejës, në kohën kur unë kam qenë në pej, kam punuar në pej, por edhe tashë është një numër i madh në nxënësve të cilët e kanë kryer shkollën në mesme dhe të cilët kanë kryer studime universitare. Studime universitare mund të kryen edhe nxënësit me dëgjim të dëmtuar ose të shurdër. A ka drejtime dhe a ka nevoj për drejtime në për Universitetet Kosovës për personat me aftësi të kufizuara? Sepse ata, okej, përfundojnë këto në përqendrat burimore, por më pas në universitet nuk është se ka drejtimet specifike për ta. A ka egzistu një drejtim në Fakultetin Filozofik, Pedagogjia Speciale, i cili është mbyllur, por do thotë në shkollimin e këtyre fëmijëve, e kërkohet një asistim në mënyrë që ata të kanë mundësin në përqjellin e studimeve. Për shembul,
të personat e shturdë ose më dëgjim të dëmtuar në vojidet një interpretus I shenjave. Ata zemë nuk mund të zhvillohet cili droposes mësimor me personat të shurder, nëse eventualisht mësusi ose nuk e din gjuhën e shenjave, sepse gjuha e shenjave është një gjuhë e veçantë. Në munges të tyre, si ja dalin këta të rinjë që të përbëshu? Është problemi që deshta të cekit. Do tëtë, personat të shurder nuk mund të, nuk e kuptojnë gjuhën të cilën ne e flasim dhe nuk mund të kuptojnë, sepse nuk mund të dëgjojnë. Dhe ata konsiderohen komunitet I veçantë gjushor. Do tëtë, një person I shurder, në aspektin gjushor, nuk është shqip foles, ta quaj. Po, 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 qartë. Është foles I gjuhës së shenjave. Nëse një person I tillë dëshiron të vazhdoj studimet në universitet, ose mësuesi, ose profesorët, ose duhet ta dinë gjuhën e shenjave, ose eventualisht duhet të angazhohet një asistent, një interpretus I gjuhës e shenjave. Pra angazhohen, a ka rastet të identifikimin që nuk ka të angazhuar, pavarësisht që një student me këto aftësi imban mësimet në për universitetet publike, por që nuk ka të tillë që e interpretojnë gjuhën e shenjave ose gjuhën tjetër? Nuk kam informat, nuk kam informat precize dhe nuk mund të them, por qëfar mund të them në këtë rast, është se personat me nevoja veçanta specifike, personat verbër dhe personat me dëgjim të dëmtuar, duhet të kenë një loj asistence kur I vazhdojnë studimet në universitet. Dhe I sa atë azom një personi verbër, një studenti verbër, duhet I këtë testet, tekstet në alfabetin e brajt, ose në form të audio librave, dhe thotë personi me dëgjim të dëmtuar, se I shorter, duhet të këtë asistentin. Osdautaj, këtë përnim të që ta shë keni përfunduar për fond, a mund të nga tregoni për cilën kategori të njerëzve, është ashtë më shumë për studentët e këti grupi, apo për mësuesit, mësimëdhënësit e këti grupi? Libri nuk I drejtohet një komunitetit veçantë, është një studim monografik që I studion e qendrat burimore, I studion historinë e tyre, I studion filozofinë e vërtetësisë mënyrën e qendrave burimore dhe e paraqet nivelin e zhvillimit për këto 10-15 vite që ekzistojnë qendrat burimore. A janë zhvilluar mjaftueshëm, a është duke evolu edhe me mënyrën teknologjike, me pajisje teknologjike? Qendrat burimore në përgjithësi janë të pajisura me teknologji, me pajisje teknologjike. Unë mendoj se problemi që duhet të kenë kujdes qendrat burimore është aftësimi sa më I lartë I stafit mësimor nga se për shkak të mësimdhënjes specifike, mësimdhënjes së individualizuar, trajnimi I stafit duhet tjetë I vazhdueshëm dhe tjetë një trajnim I specializuar, nga se studimet bazë nuk janë të mjaftueshme për punë me nxënës me nevoja të veçanta të natyrave të ndryshme. Indrum, faleminderit shumë për kohën e ju. Edhe ju faleminderit për ftesën. A dhe shikues të nderuar, kaq kishim në këtë intervistë në sytë shtatë të cilën realizuam së bashku me Murteza, Osdautaj nga Instituti Pedagogjisë së Kosovës, I cili tash së fundi ka bërë një botim apo studim mbi qendrat burimore të Kosovës. Ne shpresojmë që të shihemi ditën e ardhshme, ju vazhdoni të qëndroni me Klan Kosova.